Prej 10 vitesh kjo instrumentiste u dhëton në të gjithë botën duke interpretuar me një vegël muzikore të veçantë. Rosemary Young është nga Hong Kongu dhe prej disa ditësh kam bërritur në Durrës. Zgjodha të qëndroj këtu duke patur në sfond këtë monument kulture sepse besoj se është shumë i bukur. Nuk e di çfarë është, por është i bukur, ndonëse sot është shumë vapë. Ky është profesioni im dhe me këtë gjë jam marr. Ky instrument quhet pipa dhe e ka origjinën nga Kina. Është instrument tradicional kinez. Artistja kineze interpreton pjesë të ndryshme muzikore me origjinë nga kontinenti aziatik, por edhe muzikë evropiane. Unë kam nisur të luaj muzikë që në moshën 8 vjeçare. Interpretoj më shumë në Evropë, në vendet e Ballkanit, por edhe në Japoni dhe vendet të tjera. Unë udhëtoj në shumë vende dhe në Ballkan kam qenë. Më ftojnë shpesh njerëzit në vendet ku shkoj për të luajtur diçka, për të pirë një kafe apo çaj. Njerëzit janë shumë kurioz kur më shohin, sidomos ata që janë të rinj. Me instrumentin e saj dhe muzikën krejt ndryshe që luan në zonat më kryesore të qytetit bregdetar, tërheq jo pak vëmendjen e banorëve dhe turistëve. Ajo konsiderohet qytetare e botës pasi që nga viti 2015 është për herë në udhëtim.